Afera me fundit, me freskët, është pikërisht koncesioni i rrugës Leka i Fier, ku do të shpenzohen plot 320 milion euro pa TVSH vetëm për 46 kilometra rrugë. Pra kosto shkon 7 milion euro për kilometër. Por nuk duhet harroni që kjo rrugë do të jetë edhe kjo me pagesë, me tra. Pra qytetarëve vetëm u afrohet trau pa mbarim. Dhe një herazi do të duhet që, meqense kjo rrugë është pjesë e një segmenti që fillon që nga Miloti, në përfundim të gjithë këtij koncesioni gigant që shkon prej 1.3 miliard euro, qytetarëve do të duhet të paguajnë pra rreth 1.000 lekë të reja për këtë kaluar. Në rrugën që propozohet, të këto 46 km rrugë, për ta përdorur atë, makina më e vogël do të paguaj të paktën 2.1 euro. Pra, alternativa që u afrohet shqiptarve është trau, trau dhe vetëm trau, dhe që pritet edhe trau tek dera e shtëpisë. Kjo është rilindja dhe asnjë iluzion nuk mund të ketë për këta të babzitur, për këta kusar të palodhur, për këta hajdut të cilët nuk nginjen asnjëherë duke rrëmbyer paratë e shqiptarve të varfër.